Partia Socialiste do zgjedhë vetëm ditën e shtunë orën 18 presidentin e ri të Shqipërisë. Konferenca e kryetarëve vendosi 4 qershorin si datë përmbajtjen e raundit të 4-të për zgjedhjen e kreut të ri të shtetit, i cili tashmë sipas kushtetutës mund të zgjidhet vetëm me votat e mazhorancës. Zgjedhjen e një presidenti socialist se inkurajoi dhe deputeti demokrat Agron Gjekmarkaj, pasi dështuan të arrin konsensus në tre raundet e para, deputetët që negociuan me mazhorancën e këshilluan Partinë Socialiste të zgjidhë një president nga radhët e saj. Unë bëj pjesë të ata njerëz që konsideron Partinë Socialiste një aset kombëtar dhe jam i bindur që Partia Socialiste ka pafund personalitetet që i ka shërbyer vendit, spaku me qenëse po merrni këtë përgjegjësi. Mos lejoni që në krye të shtetit shqiptar të vihet një askush. Spaku dilni, rëmbroni disa parime dhe vlerat familjes tuaj socialiste, të jetë një personalitet politik Partisë Socialiste që ne ta gjykojmë si tillë. Nga ana tjetër, kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mehdiu ngriti shqetësimin për dështimin e gjetjes së një presidenti mbi palët, duke parë fajin edhe te vetë opozita. Për fatin e keq gjetet një opozit kashte koqe, që nuk diti se ku është, nuk diti se ç'a bën, për të arritur në një konkluzion që të keni një president siç e doni ju të mazhorancës. Kreu i Partisë Socialiste Tauland Balla u mundua të jap mendje kundërshtarëve politik. Ne do ta zgjidhim presidentin e Republikës, jemi të gatshëm që të vijojmë sot, nesër, pas nesër, diskutimet prapë, nëse doni të përfshiheni këtë proces, dhe miqësisht ua them, ajo që bëhet në raundin e tretë, bojkot, institucioneve, unë mendoja që keni vënë mend nga bojkoti. Kundër përgjigjen për ballën, edhe deputetja demokrate Grida Duma. Pra ju jeni tallur me këtë situatë, ka edhe një afko. Lërja në opozitës plotësisht, pa 20 firma, dakordsoni emrin dhe pastaj shkojmë tek logjika nëse ishit juve këta të kompromisit dhe të konstruktit. Ditën e premte, me kthimin nga vizita në Amerikë, kryeministri Edi Rama do të mbledh pasdite kryesinë e Partisë Socialiste për të diskutuar emrin që do të marrë firmat e 20 deputetëve socialistë. Komisioni i ligjeve do të mblidhet para seancës plenare për të diskutuar kandidaturën e presidentit të ri, i cili pavarësisht se është ende misterios për të gjithë, është i qartë prej kohësh në kokën e kryeministrit Edi Rama.